Mundësia për të shkuar në zgjedhje të parakoshme është paralajmëruar disa herë deri më tani nga vetë partneret e koalicionit qeverisës. Kjo ka mjaftuar që partitë pa përjashtim të fillojnë të mendojnë për koalicione parazgjedhore. Këtë punë me seriozitet e kanë marrë partitë opozitare. Ata synojnë të ribashkohen në një blok të ri, vetëm që dalën për të kënë jashtë qeverisë e ardhshme. Ahmedi Sufi nga Alianca për Armërinë e Kosovës thotë se çfarë do lloj koalicioni është i mirëseardhur vetëm që PDK-ja të mbetet jashtë qeverisës së ardhshme. Çdo koalicion që e hesh nga qeverisja një përbërje të korruptuar dhe që e ka kriminalizuar jetën në Kosovë, do të ishte mirë edhe për popullin e Kosovës, por edhe për vetë partitë të cilat një farë mënyre në opozit do të mund të konsolidoheshin ose të reformoheshin, sepse kështu si janë e kanë dëmtuar shumë interesin e popullit duke u thirrë në shumicën e votës. Zafer Berisha nga Nisma kujton edhe kohën e koalicionit të Vlanit, ai e quan prishjen e koalicionit të panevojshme qysh herën e parë. Unë atje edhe sot qëndroj në ato se nuk kanë qenë të mjaftueshëm shkaqet që koalicioni, domthonë opozitar, domthonë vetëvendosja AKE Nisma mos të funksionojë. Për disa ka prishje tepër minore dhe unë mendoj se domthonë duke më tolerant për shkak të qëllimit të madh që ka opozita. Zim Hyseina nga Lëvizja Vetëvendosje thotë se janë të gatshëm për çdo koalicion opozitar që të rrëzohet ky regjim. Që Lëvizja Vetëvendosje do të angazhohet për formimin e një fronti të gjerë shoqëror e qytetar kundër regjimit kriminal edhe kundër kopjes së shtetit. Sigurisht që për formimin e këtij fronti gjerë jemi të hapur edhe për koalicione parazgjedhore me cilin do subjekt opozitar i cili është kundër regjimit LDK-PDK. Por Hyseinaj ka përjashtuar mundësinë e koalicionit me LDK-n duke e quajtur si bashkëpunëtor në kapjen e shtetit që nga momenti prishjes së Vlanit. Ne jemi të bindur që LDK-ja është pjesë e kapjes së shtetit prej momentit kur Isa Mustafa e ka tradhtu Vlanin atëhershëm. Dhe sigurisht që ne i mbojmë përgjegjës LDK-n për kapjen e shtetit dhe gjendjen cilë ndodhet Kosova. Tribuna Channel ka provuar të kontaktojë zyrtarët nga Lidhja Demokratike e Kosovës, por se një gjë e tillë ka qenë e pamundur. Kujtojmë se zgjedhjet nacionale janë paralajmëruar edhe nga i pari Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i cili kishte shkaktuar jo pak reagime nga dy taborët politike. Apo 14 deputet në sallë.